30 vjet prokurime publike apo 30 vjet grabitje të legalizuar. Sot u shënua me ceremoni, fjalime dhe duartrokitje ajo që u quajt 30 vjet prokurime publike në Shqipëri. Një event i paketuar bukur, me slogane për transparencë, integritet dhe efikasitet, ku i pranishëm ishte edhe kryeministri Edi Rama, i cili foli për inovacion, për diellën si fenomen global dhe për një të ardhme ku gjithçka do të jetë e gjërmueshme, nga ligji deri te auditimi final. Por përballë këtij narrativi zyrtar, realiteti është brutal dhe nuk mbulohet as me fjalë të mëdha, as me teknologji të reja. Sepse këto nuk janë 30 vjet transparencë. Janë 30 vjet vjedhje sistematike, keqpërdorim fondesh publike, ndarje postesh, varfërimi shumicës dhe pasurimi një grushti njerëzish. Janë 30 vjet ku prokurimet publike nuk kanë qenë mjet zhvillimi, por mekanizëm grabitjeje. Në një vend të varfër si Shqipëria, me paga minimale qesharake, me pensionistë që numërojnë qindarkat dhe me të rinj që ikin masivisht, kemi krijuar një absurditet historik. Më shumë oligark për frymë se sa vende si Shqipëria. Jo sepse kemi ekonomi të fortë, por sepse kemi një sistem që prodhon pasuri vetëm për ata që janë pranë pushtetit. Prokurimet publike janë kthyer në bankomat politik. Tender të paracaktuar, kompani mikesh, gara formale, ligje që ndryshojnë sipas nevojës së një klienti të vetëm. Dhe ndërkohë, qytetarëve u shitet propaganda e reformave, platformave digjitale dhe standardeve europiane. Po ku është transparenca kur rrugët prishen 3 herë? Ku është integriteti kur shkollat dhe spitalet ndërtohen me kostofryr? Ku është efikasiteti kur projektet publike shërbejnë për pasurimin e disa oligarkëve dhe jo për mirëqenien e qytetarëve? Të flasësh për 30 vjet sukses në prokurime publike, ndërkohë që Shqipëria mbetet një nga vendet më të varfra të Europës, nuk është thjesht cinizëm. Është fyerje e inteligjencës publike. Është përpjekje për të rishkruar realitetin me fjalime dhe slogane. Problemi nuk është mungesa e teknologjisë. Problemi nuk është mungesa e ligjeve. Problemi është mungesa e vullnetit për drejtësi dhe një sistem i ndërtuar për të vjedhur, jo për të shërbyer. 30 vjet prokurime publike nuk duhet të festohen. Duhet të hetohen. Duhet të hapen dosjet, të ndihen paratë, të thyet zinxhiri i oligarkëve dhe politikës. Sepse përndryshe, çdo platformë e re, çdo fjalim dhe çdo event do të jetë vetëm një tjetër kapitull në të njëjtën histori turpi. Një histori ku shteti feston, ndërsa populli paguan.